Mumajesi në lidhje dashurie me bashkëshorten e qeveritarit të njohur shqiptar. Jeta sentimentale e Flor Mumajesit shpeshherë ka qenë në vëmendjen e medjave. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumë vajza të njohura të showbizit janë përmendur lart e poshtë si zemra binjake e këngëtarit. Mirë po asnjëra prej tyre asnjëherë nuk është konfirmuar nga vetë Flori. E po sërish, disa thashe theme mbi jetën e ti janë duke qarkulluar. E kësaj herë nuk bëhet fjalë as për këngëtare dhe as për modele, por pikërisht për bashkëshorten e një qeveritari shqiptar, siç e lexuat bashkëshortja. Burime bëjnë me dje se bashkëshorti i qeveritarit shqiptar, duke i bërë publik emrin prej kohësh, është në një marrëdhënie me këngëtarin. Tani, a janë të vërteta këto thashe theme apo jo, ne nuk e dim, por ashtu si e thot shpreha e vjetër popullore, ku ka zë, nuk është pa gjë.